Punimet në autostradën Lush një firë, përveç se me ritme tepër të ulta vazhdojnë të shoqërohen me problemet e shpronësimit të tokave. Në zonën e mbrostarit në firë, aty ku përfundon autostrada, disa familje nuk kanë lejuar firmën kontraktuese të vazhdojë punimet. Familja Veliu pretendon se është shpronësuar pjesërisht dhe se ka marrë para vetëm për një pjesë toke. Ndërkohë që punimet për autostradën i kanë marrë disa dyni më tepër tokë. Na ka shpronësuar për dy dylime 251 metro dhe na ka marrë dy dylime 600 metro, 308 metro tepër. Ne nuk i lejojmë të punojnë nëse nuk na çvershojnë. Shteti na ka ndorë mutë dhe na vrasi. Plus që kërkojnë të bëjnë kanal pa çvershuar prap tokën. Nuk mund ta falim dot tokën tonë. Kur ligji 7501 na ka bërë pronar këtyre tokave, neve do të mbrojmë tokën. Ti punojmë, neve me këto tokë ham. Firma maltare e kontraktuar nga qeveria shqiptare është zhjobitur disa herë për vonesat në kryerjen e punimeve. Ato duhet të kishin përfunduar në muajin janar të këtij viti. Deri tani asnjë nga kursitë e kësaj rruge 21 km e gjatë nuk ka përfunduar.